Kryetaret aktual të bashkive, përfaqësues të opozitës, nuk do të lejojnë transferimin e pushtetit vendor tek të sapo zgjedhurit në 30 qershor. Kryebashkiakët opozitar u takuan sërish të mërkurën në Selim Blu me kreun demokrat Lulzim Basha për të diskutuar deri në arritjen e kësaj vendimarrjeje. Asnjë lloj shansi nuk ka për të lënë zgjedhjet një farsa elektorale. Edhe nëse ju apërkojnë Lulzim Basha, nuk do dili nga zyra? Po s'ka lidhe Lulzim Basha, na interpretojmë ligjin dhe kemi lezuar votat popullore. Ky është vendim i marë dhe tashmë i bëri ditur edhe nga opozita, edhe nga gjithë opozita, nga kryetari Partisë Demokratike, pra ky është një vendim që ne kemi thënë dhe kemi shprehur disa herë që nuk këto janë zgjedhje farsë, janë zgjedhje nulle, nuk do të njihen, ne do të vazhdojmë të qëndrojmë në detyrën tonë për sa kohë të bëhen një palë zgjedhje të rregullta dhe aty nëse do të vijë dhe do të fitojë përballë çdo kandidat i Partisë Demokratike, një kandidat tjetër i cili do të marrë shumë çëndrumuese të votave në ato zona që do të votohet, ne do ta mirpresim, do t'i dorëzojmë shiritin sipas rregullave dhe sipas ligjit. Do ketë edhe një takim me kryetarët e partive dhe pastaj do dalë dikush me kompetencë flas për këtë temë. Vendimi i drejtuesve opozitar të pushtetit vendor u bë publik 3 ditë pas zgjedhjeve lokale të 30 qershorit, të cilat opozita vazhdon t'i quaj ilegjitime.